janë LDK-ja 30%, lëvizja vetëvendosje 30%, PDK-ja renditet në vend të tretë me 22.28%, ndërsa AK-ja dhe PSD-ja në koalicion 10.58%, ndërsa Nisma dhe AKR 4.41%. Pra, deri këto momente me rezultatet e këtij exit polli, Nisma nuk e kalon pragun për të futur në Parlamentin e Kosovës. Këto janë rezultatet e këtij exit pollit të publikuara vetëm pak momente më parë nga Klan Kosova. Muhamet, sa është margji në fakt i gabimit dhe sa ka qenë kampioni votuesve për të nxjerrë këtë rezultat? Pak përpara kësaj lidhje direkte këtu në Top Channel, Ilir, unë intervistova Baton Haxhiun në një intervistë për Top News. Ai shpjegoi se margji i gabimit është 1 deri në 1.5%. A ka patur reagime nga partitë politike pas rezultateve të exit pollit dhe është kjo ajo që prisnin? Atëherë, Ilir, gjithmonë partitë politike kur publikohen exit pollet kanë rezervat e tyre. Ka ardhur menjëherë reagimi i PDK-s, e cila thotë se exit pollet e Baton Haxhiut ja kanë hequr rezultatin PDK-s. Ndërkohë, ata thonë se PDK në numërimin e KQZ-s do të dali parti e parë në diferencë të ngushtë nga vendi i dytë. Ky ka qenë reagimi deri tanishëm i PDK-s. Me këtë panoram të parë të këtyre rezultateve, si pritet të tjetë koalicioni i mundshëm që do të qeverisë Kosovën në moment? Nëse do të referohemi këtij exit polli, Ilir, vetëvendosja është prehur e gatshme për të bërë një koalicion me LDK-n. Por ka një problem pasi zoti Albin Kurti, kreu i lëvizjes vetëvendosje, ka thënë që duhet jetë ai kryeministër nëse ndodh një koalicion i tillë. Pikërisht ky fakt e komplikon një koalicion të mundshëm mes lëvizjes vetëvendosje dhe LDK-s, të cilat sipas këtij sondazhi kanë arritur të marrin 30% secila të votave në zgjedhjet e sotme. Muhamet, falenderoj për këtë lidhje të parë të drejt për drejt kishim me ty nga Prishtina. Do të kalojmë tani në studio, do të kthehemi në studio me Arben Çejkun tani, ish ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, me cilin do të diskutojmë lidhje me këto zhvillime. Zoti Çejku, mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma. Një koment parë në lidhje me exit pollit. Në fakt, mund të ketë disa befasi më shumë për drejtuesit e partive politike, por në përgjithësi vetë provokimi i zgjedhjeve dhe statu quo-ja e Kosovës i diktonte disa ndryshime dhe ndryshimet erdhen për shkak të pjesëmarrjes së lartë të votuesve. Në krahasim me zgjedhjet e para 2 viteve në qershor të vitit 2017, vjet re që lëvizja vetëvendosje ka një rritje, por gjithsesi mban vendin e dytë, ndërkohë që fituesja e madhe në këtë rast duket Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila në zgjedhjet e vitit 2017 u rendit si partia e tretë dhe ndërkohë tani është partia e parë, të themi me një rezultat që e ndan me vetëvendosjen me 30%. Natyrisht që priten të dalin rezultatet zyrtare, por nga exit polli vjet re tendenca që sjell partitë politike në një tryezë të vështirë për dalin nga kriza, që nënkupton krijimin e një koalicioni që është vështirë për të... rezultateve, cila është mundësia me që jemi të koalicionet? Vetëvendosje LDK, LDK PDK apo LDK-AK në këto 20 vite ka pasur bashkëqeverisje në etapat caktuara në Kosovë nga të gjitha këto... Ka një traditë koalicioneve dhe bashkëqeverisje mes gjitha partive përjashto vetëvendosjen, e cila asnjëherë nuk e ka patur shansin që të jetë në qeveri, dhe ka disa pengesa që duhet të kapërcehen, siç është edhe kërkesa për kryeministrin. Fakti që rezultati duket i ngjashëm e vështirëson akoma më shumë dialogun mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike për pozicionin e kryeministrit, por ndoshta edhe për çështje të tjera. Ky që ndoshta surprizat të tjera do të ketë në ditët në vijim, por që në një farë mënyrë do të diktohen nga pesha dhe nga fuqia politike, dhe tashmë duket që lokomotiven e ndryshimeve në një farë mënyrë në Kosovë do ta Lidhja Demokratike e Kosovës. Sipas këtyre rezultateve të këtij exit polli, në fakt mund të kemi një largim të krahut të luftës nga qeveria, apo do të kemi një miksim sërish?
Pikëpari kemi presidentin e Kosovës, i cili është përfaqësues i partive që kanë dalë nga lufta, por nuk mund të shoh që tani një dalje kaq mekanike nga skena politike e partive që lidhen më afër me luftën edhe grupet që kanë marrë pjesë në luftë, do t'jenë gjithmonë kalkulimet e koalicionit dhe nevoja për një bashkëqeverisi përballë sfidave të mëdha ato që do të diktojnë zhvillimet të ardhshme, por personalisht nuk shoh një dalje jashtë skene të disa prej kontribuzëve dhe partive që lidhen me ishu që kënë. Sa do ndikoj faktori ndërkombëtar në fakt në lidhje me zhvillimin, me krijimin e koalicionit të ardhshëm qeverisës? Kam përshtypjen që faktori ndërkombëtar është më shumë indikuar dhe lidhet me skepticizmin që kanë me qëndrime të caktuara që kanë në raport me dialogun me Serbinë, me heqjen e taksës dhe sigurisht me mbështetjen e mëtejshme për gjykatën speciale dhe për një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Tashmë në raport me faktorin ndërkombëtar të gjithë i dinë pozicionet e veta dhe i kanë shprehur qëndrimet e tyre, më të relaksuar duken, të themi të drejtën, PDK-ja dhe LDK-ja, edhe AK-ja ndoshta ka nxjerrë një mësim nga kjo humbje që ka pësuar. Zoti Çeku, do të lidhemi tani drejt për drejt me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ku Valdete Daka, kryetari i këtij komisioni, është duke deklaruar disa nga rezultatet e para. Në të njëjtën kohë, në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës të vitit 2017, kishin votuar 759.549 votues apo 41.45% e votuesve. Të dhënat e detajuara për pjesëmarrjen e votuesve në çdo komunë dhe në çdo qendër votimi i gjeni web faqen e KQZ-s, të cilës mund t'i referoheni. E shfrytëzoj rastin që në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të inkurajoj anëtarët e këshillave të vendvotimeve që gjatë procesit të numërimit të fletë votimeve të zbatojnë të gjitha procedurat e numërimit me qëllim që vullneti i qytetarëve të respektohet. Njëkohësisht falenderojmë institucionet e Republikës së Kosovës, Policinë e Kosovës, Prokurorinë e Shtetit për angazhimin e tyre për mbajvajtjen e procesit zgjedhor, si dhe misionin e OSBE-s në Kosovë për ndihmën e dhënë. Për fund, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve informon se nga ora 19 ka filluar afati 24 orësh për paraqitje të ankesave në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa lidhur me procesin e votimit të sotëm. A kemi pyetje nga gazetarët? Nëse jo, atëherë ju njoftoj se lidhur me kohën e saktë të konferencës së radhës ku do të publikojmë rezultatet preliminare, do të njoftojmë. Ishim drejt për drejt me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në Prishtinë, ku kryetaria Valdete Daka tregoi disa nga rezultatet e para dhe se si eci procesi aty. Sipas rezultateve që ajo paraqiti, 44.18% ishte pjesëmarrja në zgjedhjet e sotme në Kosovë. Tani do të shkojmë në Mitrovic, ku ndodhet kolegja Alberta Ashani. Alberta, të përshëndes. Kur pritet që të nisë numërimi i fletëve të votimit aty? Përshëndetje Ilir, në çdo komunë serbe, tashmë me shumicë serbe, më falni, po ashtu edhe në Mitrovicën e Jugut, të gjitha vendvotime tashmë janë mbyllur me kohë në ora 7, të paktën kështu e kemi informacionin zyrtar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Rezultatet e para po ashtu i kemi siguruar se cilat janë në këto komuna. Fillimisht po e themi Mitrovicën e Jugut, në të cilën kanë dalë 48% e qytetarëve me të drejtë vote, e kemi Mitrovicën e Verut me 45%, Zveçanit me 51.63% e qytetarëve kanë dalë për ta shfrytzuar të drejtën e votës, Leposaviqi është me 48.27%, Zubin Potoku me 57%, Graçanisa me 44%, Ranilugu 51% dhe Parteshi me 45%. Të gjitha vendvotimet na ashton po ashtu se janë mbyllur e po ashtu edhe se ka nisur numërimi i votave në një pjesë të vendvotimeve të cilat kanë arritur pra të bënë më herët gati që ta bëjnë mbylljen e kutimeve dhe të fillojnë procesin e numërimit bashkërisht në pjesën veriore me organizata ndërkombëtare siç është Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, e cila merr pjesë me kërkesë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa në pjesën tjetër të vendit, të komunave me shumicë serbe, vetëm në bashkëpunim me komisionerët të KQZ-s dhe po ashtu me përfaqësuesit e subjekteve politike. Alberta, si shkoi dita në pjesën shqiptare, por edhe në pjesën serbe të Mitrovicës dhe në komunat e tjera me shumicë serbe gjithashtu?
Nga ajo që na është thënë prej koordinatorës nacionale të zgjedhjeve Laura Pula, pra është thënë se janë njoftuar për 2 raste në të cilin janë përfshirë 5 persona në të rajonin e Mitrovicës. Në 2 persona kanë kesh përdorur detyrën zyrtare duke rënë kështu në desh me ligjin dhe për këtë është hapur edhe një rast për të në policie, po ashtu edhe nga prokuroria, ndërsa 3 persona të tjerë kanë tentuar t'i pengojnë të tjerët gjatë votimit. Mirë po kemi edhe një element tjetër e cila na është nga demokracia në veprim që serbët pavarësisht udhëzimit administrativ të nxjerrë nga ana e KQZ-s, pra kanë tentuar që të votojnë me karta identitetit të Serbisë apo ato të UNMIK-ut, megjithatë është thënë se në asnjë rast nuk është lejuar e po ashtu nuk është bërë ndonjë zhurmë madhe që kjo pengesë pra të kalojë deri në polici apo të hapet edhe ndonjë rast në prokurori. Po ashtu edhe nga ana e Togerit në Mitrovicën për 4 komunat serbe, Branislav Radović na është thënë se çdo gjë ka shkuar në rregull dhe kanë qenë vetëm disa mosmarrveshje të vogla mes qytetarëve, kryesisht të partive politike. Për shembull, gjatë ditës lista serbe raportoi se komisionarët kanë pasur përleshje fizike në komunën e Zupi Potokut, por për këtë Togeri Radović ka thënë se ka qenë vetëm një përleshje verbale dhe ka përfunduar me aq dhe nuk ka pasur ndonjë problem më tepër. Alberta, të falenderoj për këto informacione që na solle. Kthehemi sërish në studio me zotin Çeku, ish ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, me cilin komentojmë zhvillimet. Zoti Çeku, 44.18% ishte pjesëmarrje. Çdo të thotë në fakt kjo pjesëmarrje? Kam përshtypjen që mund të jetë edhe më e lartë, sepse po dëgjoja që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës dhe institucionet e Kosovës nuk i kanë pastruar plotësisht listat nga personat që nuk jetojnë më dhe ka disa defekte në lista. Ajo çfarë doja të theksoja me këtë rast, një nga fitoret e mëdha të Kosovës, një fitore për sa i përket marrëdhënieve të Kosovës me botën, është zhvillimi i zgjedhjeve në të gjithë territorin e saj, pa asnjë lloj incidenti dhe pjesëmarrje serbëve në një proces legjitim, siç janë zgjedhjet për parlamentin e Kosovës, çka tregon një lloj hapi dhe një lloj angazhimi më të madh të Kosovës në gjithë përfshirjen e etnive në Kosovë, dhe pavarësisht kontesteve që ka patur her pas here Beogradi zyrtar, kjo tregon që Kosova tashmë është një shtet i pjekur dhe mund të menaxhojë si një shoqëri demokratike në të cilën edhe etnitë e tjera gëzojnë të drejtat e barabarta, dhe pjesëmarrja e tyre në një nivel kaq të lartë në zgjedhje tregon se edhe serbët e Kosovës tashmë janë integruar ndjeshëm në institucionet e këtij vendi. Dhe serbët dukeshin sërish të ndarë, megjithatë kishim 2, Nenad Račićin dhe zonjën Trajković. Po, aty ka një përplasje. Të cilët e kanë shprehur hapur që kërkojnë të shkëputen nga ndikimi i Beogradit. Për herë të parë, fatkeqësisht ka patur një ndërhyrje të drejtë për drejtë e Beogradit tek partitë politike serbe në Kosovë, siç ka qenë rasti i mbështetjes së drejtë për drejtë që i kanë dhënë listës serbe, me të cilin ka dashur të arrijë një fitore të madhe dhe të largojnë nga skena dhe nga opinioni publik serb personazhe të tilla liberale si Trajković dhe deputet dhe drejtues tjerë të forcave politike serbe që më në fund kanë kuptuar dhe duan të artikulojnë qartë se e ardhmja e tyre është në një Kosovë të pavarur dhe se ka marrë fund propaganda e një lloj dualizmi në marrëdhënie mes Serbisë dhe Kosovës. Pra, përfundimisht ka një grupim serbësh që mendojnë ardhmërinë e tyre në një Kosovë demokratike dhe natyrisht ka edhe të tjerë që përpiqet të manipulojë Beogradi dhe t'i ketë për interesat e veta dhe për si mekanizma në dialog, si mekanizma presioni në dialogun e ardhshëm me Kosovën. Shkojmë tani sërish në KQZ-n e Kosovës në Prishtinë, ku ndodhet Andi Bora. Andi, të përshëndes. Si ka qenë pjesëmarrja sipas KQZ-s? 44.18%, por e krahasuar në fakt me zgjedhjet e fundit që janë mbajtur aty. Mirëmbrëma Ilirë, sapo ka përfunduar edhe konferenca e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra si tha dhe ju, pjesëmarrja në këto zgjedhje të ditës sotme ka qenë 44.18% dhe kanë qenë 812.029 votues, ndërsa krahasuar me vitin 2017 me zgjedhjet parlamentare, pra për të bërë një krahasim të saktë, në 2017 kemi pasur 42.63% të votuesve që morën pjesë në zgjedhje me 734.055 votues. Pra siç shihet dhe siç kuptohet, ka pasur një rritje të numrit të votuesve, po ashtu nga informacionet që unë pata, këtë vit në listat e zgjedhjeve kanë qenë 111.000 persona më shumë.
Andi, si do t'i vlerësoj ti 12 orët e procesit zgjedhor që shoqëruan në fakt me disa incidentet e problematikat vogla, por që duket se nuk e cënuan procesin? Le të themi që të gjitha incidentet që janë regjistruar gjatë ditës së sotme kanë qenë incidente sporadike dhe episode të veçanta, duke marrë parasysh faktin që në të gjithë Kosovën janë 2547 qendra votimi dhe sipas informacioneve të Koordinatorës Nacionale për Zgjedhjet janë vërtetuar 16 raste me 20 persona të cilat lidhen me procesin zgjedhor, por praktikisht këto nuk e kanë cënuar procesin zgjedhor. Unë mund t'jap disa detaje. Në rajonin e Prizrenit janë 5 raste me 5 persona, ku të gjitha janë ndaluar për veprën penale, cënimi i fshehtësisë së votës. Pra duhet thënë që të gjitha incidentet ishin kryesisht lidhen me fotografimin dhe bërjen publike të votës, por dhe me rastin e pengimit të procesit zgjedhor. Ndërsa në rajonin e Pejës kemi një rast me 2 persona të ndaluar për veprën penale të keqpërdorimit të së drejtës së votës. Në rajonin e Gjakovës kemi 6 raste me 6 persona, 5 persona janë ndaluar ndërsa njëri është shpallur në kërkim, të cilët akuzohen për veprat penale, pengimi i procesit votimi, cënimi fshehtësisë së votimit dhe asgjësimi i dokumentave të votimit. Në rastin e Gjilanit kemi një rast me një person të ndaluar, në rajonin e Mitrovicës kemi 2 raste me 5 persona të ndaluar, prej të cilëve 2 për veprën penale keqpërdorimi i detyrës zyrtare gjatë zgjedhjeve, si dhe 3 të tjerë për veprën penale pengimi i procesit të votimit. Në rajonin e Ferizajt është vetëm një rast me një person të ndaluar për pengimin e procesit të votimit. Por nga kontaktet e vazhdueshme të cilat unë kam pasur gjatë ditës së sotme me drejtues të policisë së Kosovës, kanë thënë që rastet janë sporadike dhe nuk e kanë cënuar procesin zgjedhor që është zhvilluar gjatë ditës së diel. Në tërësi, ky proces është zhvilluar i qetë. Ilir? Andi, të falenderoj për këto informacionet detajuara që na solle. Themi sërish në studio me zotin Çeku. Zoti Çeku, taksa 100% e mallrave ndaj servisës, çështja e parë e kryeministrit të ardhshëm të Kosovës. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian kërkojnë heqjen e saj. Askush në fakt nga të 5 kandidatët gjatë kësaj fushate nuk ka premtuar se do të heqë taksën. Ka qenë një lëvizje populiste, të themi, e kandidatëve për të mos prekur tema të ndjeshme si që çështja e taksës 100% ndaj produkteve të Serbisë, sepse çfarëdo lloj pozicioni që të merrin ishin me sa duket merakun se mos ndikon në pjesëmarrjen dhe në mbështetjen politike, duke ditur që kryeministri në detyrë, të themi, Ramush Haradinaj e bëri gjithë aksionin e vetë politik mbështetur të ky akt dhe edhe fushata e tij një farë mënyre 100% shtet, 100%, pra i referoi një farë mënyre e përsërisë në mënyra të ndryshme këtë lloj aksioni që ai kishte ndërmarrë dhe kërkoi në fakt një mbështetje shumë të madhe. Për sa i përket faktorit ndërkombëtar, kam përshtypjen se të gjithë tashmë kemi një kandidat zyrtar nga Lidhja Demokratike e Kosovës për kryeministër që është Vjosa Osmani, por më varet se si do të bisedohet me partnerët tanë strategjik, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, të cilët në unison në fakt e kanë kërkuar heqjen e kësaj mase që është ndërmarrë ndaj produkteve të Serbisë për të hapur rrugën një dialogu dhe një relaksi të marrëdhënieve për të rivendosur marrëdhëniet, themi, diplomatike në kuadër të dialogut. Dhe besoj se ardhmëria një kryeministri dhe emri një kryeministri dhe pozicioni i një koalicioni të ardhshëm do të diktohet një farë mënyre nga përmbushja e këtyre kërkesave të faktorit ndërkombëtar që nuk do jenë edhe aq të lehta, por gjithsesi opozita e zotit Haradinaj është e pafuqishme për të bërë ndonjë kundërshtim të madh dhe besoj se koalicioni që do të drejtojë do të ketë numër të mjaftueshëm votash në Parlamentin e Kosovës për t'i hapur udhën disa ndryshimeve që kërkohen edhe brenda vendit, por edhe në raportet mes Kosovës edhe Bashkisë Ndërkombëtare. Në analizën tuaj, kë mendoni se do të preferonin ndërkombëtarët më shumë si kryeministër në Kosovë? Ndërkombëtarët sigurisht që preferojnë një kryeministër luajal, një kryeministër të përgjithshëm, i cili vlerëson sfidat që ka vendi brenda, por nga ana tjetër rivendos dialogun mes institucioneve, sepse kemi patur fatkeqësisht një mungesë dialogu edhe brenda institucioneve të Kosovës dhe u kujtohet mungesa e komunikimit mes kryeministrit dhe presidentit, por nga ana tjetër duhet edhe një kryeministër ose kryeministre që të gëzojë dhe një reputacion ndërkombëtar dhe të ketë mundësinë për të përballuar tryezat e dialogut dhe komunikimin e Kosovës me marrëdhënie ndërkombëtare, sepse kemi një statu quo dhe kemi në fakt një bjerrje të diplomacisë kosovare dhe
ecurisë së Kosovës në ambicjet e saj edhe për integrim në organizata dhe nisma rajonale dhe ndërkombëtare. Kështu që besoj se ndërkombëtarët do të preferonin një figurë i cili arrin të mbajë mbi supe përgjegjësinë që ka, por edhe të ruaj frymën e komunikimit të brendshëm dhe dialogun e brendshëm, sepse sfidat me të cilat ballafaqohet Kosova nuk janë më sfida vetëm për një kryeminist dhe një forcë politike, por disa nga temat me të cilat ballafaqohet Kosova janë sfida kombëtare dhe unë besoj që kryeministri i arshëm i Kosovës do të kërkojë një konsensus kombëtar për të përballuar këto sfida, pa marrë parasysh se një pjesë e politikës do jetë në pozitën e opozitës. E shikon situatën më të vështirë në lidhje me dialogun me Serbinë tani pas këtyre zgjedhjeve apo më parë, duke u bazuar gjithmonë tek rezultatet e para sipas exit pollit? Është shumë e vështirë për arsye se zoti Haradinaj vendosi masën, këtë taksën 100% si një mekanizëm diplomatik edhe mbrojtës dhe anashkaloi në mënyrë elegante edhe mungesën e komunikimit me presidencën dhe kjo taksë një farë mënyrë u bë edhe mburoje e tij. Tashmë që do të kemi një qeveri të re, nga e cila pritet hapi i parë, siç e përmendët edhe ju, një deklaratë, një qëndrim i qartë lidhur me taksën dhe dialogun me Serbinë, atëherë kjo është një qeverisje, do të jetë një qeverisje e vështirë, sepse të gjithë faktorët ndërkombëtar, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania kërkojnë uljen në tryezën e bisedimeve të Prishtinës dhe Beogradit dhe zhvillimin e hapave konkret në drejtim të arritjes së një marrëveshjeje, sepse duhet jemi realist, shpeshherë qasjet dhe zhvillimet gjeopolitike mes fuqive të mëdha nuk janë gjithmonë të njëjtat dhe ka sfida të cilat ne nuk i parashikojmë dot. Prandaj dhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian dhe Gjermania kërkojnë një zgjidhje sa më të shpejtë të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë për të ballafaquar me sfidat të tjera. Zoti Çekuj, do t'ju ndërpres sepse do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë, Lutfi Haziri, reagimi i parë pra i LDK-s në lidhje me rezultatet e zgjedhjeve. Fituese këtyre zgjedhjeve, LDK është partia e parë me mbështetje qytetare në këtë zgjedhje dhe natyrisht ne jemi të lumtur që si blok opozitar kemi shënuar rezultate shumë të thellë. Rezultatet tregojnë qartë që LDK-ja ka një përparësi, e ka një përparësi, e ka dhe një udhëheqje ndaj vetëvendosjes si parti e dytë. Presim tash deri në 90-30 minuta të kemi qartësi më të madhe se sa është ky dallim mes neve dhe partisë dytë. Dhe natyrisht do të jemi në komunikim drejt për drejt me gjithë juve. Ne po shohim se disa parti kanë filluar herët me u deklaru dhe me shpall veten kashik të rezultateve si fitues, por le të jenë bindur që LDK janë këtë rezultat është e sigurt. Ne po flasim sipas mostrave të para, mostrat e dyta do të jenë shumë më të qarta, më të sigurta dhe do të flasim për një rezultat të mirë të LDK-s. Faleminderit shumë qytetarëve të Kosovës. Kishim pra një lidhje të drejtë për drejtë me Lutfi Hazirin, ishte reagimi i parë i LDK-s, e cila shpalli fitoren e saj në këto zgjedhje. Si do ta komentoni këtë reagim të parë të LDK-s? Sigurisht që LDK-ja ka bërë një hap të madh përpara, me gjithë vështirësitë e brendshme që kishte, arriti që dhe kohën e pamjaftueshme, arriti që të organizohet në një fushatë elektorale dhe zgjedhore të panatyrshme të themi, sepse kishte përballë dy fuqi të tjera shumë të mëdha, siç ishte PDK-ja, e cila ka mbi 10 vite në qeverisje dhe është një parti shumë e organizuar dhe strukturuar mirë, por nga ana tjetër edhe vetëvendosja, e cila është një lëvizje shumë e fuqishme, e cila prej kohësh afrohet tek pragu i pushtetit, pavarësisht se nuk ka arritur dot ta kapërcejë këtë prag, por priti që vetëvendosja këtë herë të kishte një rritje ashtu siç edhe e pati. Dhe dy partitë që kanë rritje në këtë zgjedhje janë vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Kështu që a mund të konsiderohet ky rezultat i Lidhjes Demokratike si momenti më i mirë që pas largimit nga jeta të ish presidentit Rugova? Ka një tendencë të qartë rritje, sepse në kohë të ndryshme duhet të bëjmë vlerësime të ndryshme, LDK-ja në një farë mënyrë ka paguar për gabimet e saj në koalicionin qeverisjes me PDK-n dhe kjo u duk qartë në zgjedhjet e qershorit të vitit 2017, ku ajo pati një rënje dhe kaloi në vend të tretë
Dhe tashmë që ka patur një reflektim dhe një përgjegjësi edhe në raport me temat e vështira që janë diskutuar, ka marrë një mbështetje dhe kam përshtypjen se numri i lartë i votuesve që kanë dalë sot ka qenë në një farë mënyrë edhe një ndihmë e drejtë për drejtë për rritjen e përqindjes për lidhjen demokratike. Le të shohim tani se si votuan sot, ndjekim momentin e votimit dhe deklaratat e përmbledhura të 5 kandidatëve për kryeministër, por dhe të presidentit Hashim Thaçi. Do jetë një votim për të ardhmen euroatlantike të sigurt të Kosovës, për një jetë më të mirë për qytetarët, për zhvillim ekonomik, për mirëqenie, për vendet punës dhe gjithë mirë. Vetëm me vot vendoshim vetë, pra ata që votojnë tjerët vendoshin për ta, pra i ftoj gjithë me votu. Është sukses për Kosovën, një demokraci ka që mirë. I uroj gjithë qytetarët e vendit tim, të japën perspektivë vetë vetës, të japën perspektivë Kosovës son perëndimore, të japën perspektivë të ardhmë son fëmijëve tanë mas shumëti. Të gjitha përgjigjeve, të gjitha partive e politikanëve në fushat, u përgjigjet populli si burim i sovranitetit të Republikës sonë. Në ditën e sotme nuk ka rëndësi, a je i pasur, a je i varfër, a je grua, a je burr, a je i ri apo i moshuar, a vjen nga fshati apo nga qyteti, a ke mbaruar shkollim të lartë apo jo. Të gjithë jemi të barabartë, sistemi politik është hapur për të gjithë dhe secilin njësoj. Besoj shumë që nëpërmjet një procesi ferm, të lirë dhe demokratik, Kosova sot do të ketë arsye për të festuar. Qytetarët e Kosovës ta shfrytëzojnë këtë drejtë nëpërmjet të cilës e përcaktojnë fatin e tyre, por edhe të ardhmen e fëmijëve të tyre, dhe që gjithçka të shkojë pa asnjë presion dhe qytetarët të kenë mundësi që ta shprehin vullnetin e tyre të lirë. Kjo mundësi duhet të shfrytëzohet nga gjithë qytetarët e Kosovës, dhe pres që gjithë qytetarët e Kosovës në këtë ditë me diell ta shfrytëzojnë maksimalisht të drejtën e tyre qytetarët për të dalë e të votuar sipas bindjes së tyre. Koalicioni Liria dhe 2 politikanët e tij, Nenad Rashić dhe Rada Trajković, bën thirrje gjatë ditës që serbët të votonin ata dhe kërkuan dhe shkëputjen me Beogradin. Deri përpara disa ditësh në veri të Kosovës shiheshin nëpër rrugë më së shumti postera elektoral të listës serbe. Në Leposavić ato të Partisë së Serbëve të Kosovës ishin të shqyera dhe nuk gjeja asnjë lloj materiali zgjedhor të Partisë së Pavarur Liberale apo Koalicionit Liria. Vetëm lista serbe mbajti tubime elektorale në këtë pjesë të vendit. Deri më tani forca politike e themeluar nga Beogradi dhe e vetmja që gëzon mbështetjen e plotë të tij ka qenë ajo që kërkonte përfaqësimin e interesave të komunitetit serb. Por këtë radhë në garën zgjedhore janë përfshirë 4 subjekte politike prej këtij komuniteti. Koalicioni Liria me Selinë Graçanic, Partia e Pavarur Liberale e cila qendrën gjithashtu e ka në Graçanic, Partia e Serbëve të Kosovës me Selinë Leposavić dhe vetë lista serbe që zyrat i ka në Mitrovicën e Veriut. Kjo parti në mandatin e kaluar të legjislativit kishte 9 nga 10 vendet e garantuara në parlament për deputetët e komunitetit serb. Përfaqësuesit e partive të tjera politike serbe i refuzuan thirrjet e saj për të bashkuar në një ombrell të vetme në garën elektorale të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në Kosovë. E përkodhelura e Beogradit i pa pozita të lëkunden, pasi thirrjet e saj për unitet ranë në vesh të shurdhër. Subjektet e tjera politike serbe pretendojnë se kjo bëri që ndaj votuesve të tyre të ushtrohej shantazh e presion dhe në shumë raste trysnia ka qenë përmes punësimit në shtet. Kushtetuta e Kosovës përcakton që të paktën një ministër në qeveri duhet të jetë nga komuniteti serb. Partitë e mëdha në vend duke nisur me vetëvendosjen e Albin Kurtit e kanë bërë të qartë disa herë se kërkojnë të gjejnë një mënyrë për të formuar një qeveri pa ministra nga lista serbe. Këtë radhë është gjithashtu rreptësisht ndaluar të votosh me kartat e identitetit serb. Ai që nuk ka dokumente të Kosovës nuk mund të votojë. Ne do të kemi tani një shkëputje publicitare për të rikthyer sërish me këtë edicion special në orën 25 minuta. Falenderoj zoti Çeku që ishte në studio me ne. Faleminderit për ftesë.
thjesht nuk mund të rezistoj pastërtisë së thellë të Lenor detergjenti të ri. Lenor detergjenti i ri për pastrim të thellë dhe me aromën e fortë Lenor që e adhuroj. Në harmoni të përsosur me Lenor zbutës. Mbajeni gjithmonë larg fëmijëve. Unë ndihem mirë me Lenor. I ri Ariel All-in-One Pods. Provojeni dhe shikoni diferencën.
E dyta që zgjedhjet shkuan të qeta dhe demokratike, gjithashtu që kërkon të mësohet nxjerrë mësime prej saj, dhe e treta që realizojnë rotacionin politik, paqësisht dhe në mënyrë demokratike. Këto janë tre mësimet kryesore që dalin deri tani. Mendoj se rezultati i deri tanishëm nga exit pollet është në përputhje me pritshmëritë që kanë qenë. Prej disa kohësh, sidomos kur kriza politike u thellua shumë, u kuptua që përgjithsisht partitë e krahut të luftës janë në një tërheqje. Mendoj se ato shumë kanë luajtur një rol historik për pavarësinë e Kosovës, për kushtetutën, për ndërtimin e institucioneve, arritjet të cilat do të ngelen historinë e Kosovës për mirë, por gjithashtu kanë patur probleme të mëdha, sidomos me parimet e qeverisjes, kanë patur probleme me korrupsionin, krimin e organizuar, nepotizmin dhe dëmtimin serios të administratës publike në nivele qendrore dhe lokale, kanë pas mungesë profesionaliteti dhe kulture, kanë pas edhe mungesë aftësish, skillsash për drejtimin dhe menaxhimin e shtetit. Për këto arsye dhe ato ka kaluar në rënien përgjithësinë në opozit, ndërkohë që dy forcat e tjera politike, për cilave LDK-ja është një forcë tradicionale, por performoi me një leadership të ri, gjë që i dha një freski dhe një pritshmëri tjetër me kandidatën për kryeministër zonjën Osmani, nësa vetëvendosja është në linjën e saj të rritjes nga një aksion qytetar, kaloi një lëvizje qytetare dhe nga lëvizje qytetare kaloi një parti politike duke përbërë frontin kryesor opozitar në kohët e fundit Kosovë dhe duke performuar në mënyrë evolutive të përmirësuar në qasjen ndaj problematikave që ka Kosova, por edhe në bashkëpunimin ndërkombëtar si forcë politike pretencioze në Kosovë. Do të kthehemi sërish zoti Bashkurti, por do të shkojmë tani në lidhje të drejtë për drejtë me Muhamet Veliun, i cili ndodhet në selinë e PDK-s. Muhamet, e LDK-s, çfarë të rejash kemi nga aty? Ilir, këtu në selinë e LDK-s nuk ka fest, nuk ka euforizëm, megjithatë vetëm pak momente më parë, zoti Lutfi Haziri në një deklarat për mediat tha se LDK është parti e parë në këto zgjedhje dhe ka fituar thellë. Ai theksoi se rreth orës 9:30 minuta do të qartësohet situata se sa është diferenca mes LDK-s dhe vetëvendosjes. Zoti Haziri ju referua të dhënave, sondazheve që ka kjo parti politike. Po ashtu ai u kujdes të theksonte se LDK-ja ka një rezultat të thellë me vendin e tretë me PDK-n. Po ashtu ai theksoi se opozita është fituesja e madhe e këtyre zgjedhjeve pas 12 vitesh. Ai u kujdes që këtë fitore të LDK-s ta ndante edhe me Vjosa Osmanin. Ai tha se ishte çelësi i suksesit, një figurë e re, një politikan e re që i dha një impuls të ri LDK-s për të fituar këto zgjedhje. Megjithatë, zoti Haziri nuk ishte euforik, ai tha duhet të presim orën 9:30 kur të kemi një panoram akoma dhe më të qartë se ku ka shkuar vullneti i qytetarëve të Kosovës. Megjithatë, ai shprehu fitoren e LDK-s dhe kalimin nga opozita në pushtet. Megjithse LDK nuk ka fituar shumicën e këtyre zgjedhjeve, do t'i duhet të bëjë një koalicion. Zoti Haziri u pyet nga gazetarët, tha është ende herët për të menduar për koalicionin, le të shijojmë fitores dhe do shikojmë çfarë do ndodh më pas. Muhamet, mendon se pjesëmarrja e lartë në këto zgjedhje ndikoi pozitivisht në rastin e LDK-s? Pa diskutim që po, pjesëmarrja e madhe në votime gjithmonë i favorizon opozitat, edhe në rastin e Kosovës duket se kjo pjesëmarrje mbi 44%, siç anoncoi dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i ka shërbyer partive të opozitës, i ka shërbyer LDK-s. Mbi gjitha e lirë vlem për të theksuar se nëse pikrisht këto të dhëna, kjo panoram që ne kemi deri tani me
me fitoren e LDK-s, si thot zoti Aziri, dhe të vendoses në vend të dytë, atëherë Kosova ka hyrë në një kurs të ri politik, ka marrë fund qeverisja e Kosovës pikërisht nga ish luftëtarët, ata të cilët e çliruan dhe qeverisën më pas. Kështu që nëse përsëri do të referohemi zoti Azirit, opozita rikthehet në pushtet pas 12 vitesh. Megjithatë, këto janë të dhënat e para që vinë nga LDK-ja, nga kjo parti politike. Duhet të presim dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili rreth orës 22 do japi disa rezultate dhe nga ku ne do të mësojmë trendin e votës të sotme të qytetarëve të Kosovës. Mohamed, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Themi sërish në studio. Zoti Bashkurti, ju e pat domethënë deklaratën e zotit Haziri. Si e vlerësoni ngritjen e LDK-s? Është kjo momenti më i mirë mbas presidentit Rugova? Mendoj pse po, mendoj që është një ngritje konsiderueshme e LDK-s, duke pas parasysh që në zgjedhjet e kaluara ka pasur një rënje të thellë dhe kjo ka ardhur kryesisht nga një lloj konsistence që ka ruajtur LDK-ja, është përpjekur të ruaj frymën e Rugovës si një frymë politike paqësore, liberal, demokratike, njëkohësisht e mbërthyer me dhe frymë patriotike. Nga ana tjetër, lëvizja që u bën në programin politike shumë e rëndësishme e LDK-s, ka patur një program më afër me problematikat e brendshme të qytetarëve të Kosovës, sidomos me çështjet e mirëqeverisjes, luftës kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe luftës kundër nepotizmit, që e kanë ngërryer shtetin e Kosovës, shoqërinë e Kosovës, dhe kanë krijuar probleme të mëdha social-ekonomike, gjë që është reflektuar në braktisje në rreth 200.000 vetëve nga Kosova në këto 2-3 vitet e fundit. Së treti ishte leadershipi, formati i liderës së re. Kjo do të thotë që shoqëria e kosovare është shoqëri që pret leadership të ri, pret më shumë performancë të re, pret më shumë ndryshim të filozofisë politike, dhe ishte jashtëzakonisht pozitiv fakti që kjo ishte një zonjë, pra kemi një qasje edhe më të emancipuar, gjë që është dukuri e rrallë në Ballkan, akoma më rrallë në Kosovë, ku shoqëritë konservatore patriarkale kanë vuajtur dhe vuajnë nga maskilizmi, nga liderët e fortë, autoritarist, autokrat, imponues, shpesh edhe narcisist, që e pëlqen vetja dhe luasin me partitë politike si të jenë në çifligjet e tyre. Vjosa Osmani performoi në mënyrë shumë moderne dhe është mirë me informu opinionin publik shqiptar që nuk është thjesht që është një grua që vjen në krye të partisë më të madhe deri tani pakut në Kosovë, por është shumë arsimuar. Kjo do të thotë që populli i Kosovës shteti një lidere që ka mësuar politikën si shkencë, ka mësuar në universitet, është një shumë e kualifikuar. Politika nuk mësohet vetëm në male, në luftë, në revolucione, demonstrata, manifestime, protesta. Këto krijojnë eksperiencë politike, krijojnë kalitjet karakterit politik, po politika sot në kohët moderne është një shkencë që studiohet në aulat universitare dhe Vjosa Osmani vjen nga universiteti, e kualifikuar në tëra nivelet të saj, ka dhe përvojën e saj të drejtimit në administratën publike, nivelet larta politike dhe me institucione dhe organizma ndërkombëtar. Pra është një zonjë e kompletuar. Dhe këtë e tregoi edhe fushat elektorale, ishte shumë e balancuar, me shumë etik, pati kodin etikës nga më të lartit në fushatën elektorale, dhe besoj se këtë kod etik do ta ketë edhe code of conduct, edhe kodin e qeverisjes, kodin e drejtimit. Ky është një mësim shumë i madh për elitat politike në Shqipëri. Nga ana tjetër do të thoja që ndryshimi në vetvendosje ka të bëjë me faktin se, siç e tha dhe zoti Veliu nga Kosova, që forcat politike të dala nga lufta nuk avancuan me proceset demokracisë liberale. Patën probleme, siç e theksova më parë, të keq qeverisjes, patën probleme të mëdha me qeverisjen. I mungoi transparenca e qeverisjes, i mungoi përgjegjshmëria për mbajtjen e premtimeve, i mungoi ekuilibri politik midis agjendës social-ekonomike dhe zhvillimeve të brendshme me agjendën patriotike dhe çështjen e dialogut dhe të zgjidhjeve ndërkombëtare. Madje kohët e fundit të forca konservuan së tepërmi, e çuan deri në abuzim doktrinën e patriotizmit, e frymën e patriotizmit, abuzuan skajshëm duke krijuar një hendek midis patriotizmit si retorik dhe qeverisjes jo aq të vlefshme demokratike. Ju shikoni se me këto rezultate
Ekziston mundësia që krau i luftës të largohet nga politika në Kosovë, apo do të ekzistojë ndërthurur? Nuk mendoj se duhet largohet, por mendoj plotësisht që duhet të reformohet. Mendoj se duhet të rrënjësisht të reformohet. E ka mbaruar ciklin e parë politik të tij që ishte lufta, ndërtimi i shtetit dhe funksionalizimi deri tani. Duk në mënyrë të veçantë në dy aspekte. E para në aspektin që politikat e tyre ekonomike e sociale për zhvillimin e vendit pothuajse dështuan. Kanë dështuar se është 27.8% papunësia në Kosovë dhe gati qerek milioni qytetarë shqiptarë janë largu nga Kosova. Çka do të thotë se këto njerëz nuk mund të ngopen me patriotizëm në kuptimin e Lugës Bosch. Nuk mund të mbash këto njerëz vetëm me idealin e dialogut, e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Është një komponent shumë i rëndësishëm, por jeta e qytetarëve është jetë me përditësimin e veta me sfidat e saj të përditshme. Qeveriset nuk janë përgjigj këtij adresimi kësaj çështje. Dhe e dyta, to duhet pranuar që forcat e luftës në tërësi, me gjithë respektin që meritojnë, nuk arritën dot të ngrihen në nivelin e dur për të komunikuar në marrëdhëniet ndërkombëtare. Dhe kanë patur mund të thuhet 3 dështime që duhet seriozisht të mendohet. Mënyra se si do të riinstalohet dialogu dhe duhet zhvillohet dialogu, nuk i tolerohej fakti që hynë në negociata pa një platformë negocimit të qartë, pa parime të qarta, pa prioritete të qarta, pa një agjendë profesionale negocimit dhe nuk bën një politikë të hapur e transparente gjithëpërfshirëse dhe ngelen si të marginalizuar në procesin e negocimit. Së dyti dështuan në 2 integrimet Kosovës në organizata ndërkombëtare në UNESCO dhe Interpol, ishte përgjegjësi drejt për drejt e politikës e qeverisës e politikës së jashtme dhe së treti kanë arritur të humbasin terren ndërkombëtar në vend që të avancojnë me njohjet ndërkombëtare të Kosovës, gati 15 shtete kanë tërhequr njohjet diplomatike dhe ka sinjale negative shumë shqetësuese. Kjo do të thotë që qeverisja e trashëguar nga krau i luftës në të 3 forcat kryesore nuk arriti dot edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare të bëj progresin që pritin qytetarët e Kosovës. Do të shkojmë tani sërish në Prishtinë, në selinë e lëvizjes vetvendosja, ku ndodhet Andi Bora. Duket se interesi gazetarëve, Andi, është tepër i madh aty, apo jo? Po, lirë, interesi gazetarëve është vërtet tepër i madh. Jemi të gjithë mediat në pritje të një deklarate zyrtare nga selia e vetvendosjes. Do të presim se kush do të jetë personi që do të flasë, duke pasur parasysh që exit pollet e para nxjerrin me 30% vetvendosjen, po ashtu dhe 30% edhe LDK-n. Interesi, siç thash, është i madh dhe her pas here ka dhe një atmosferë festive të njerëzve të cilët janë prezent në këtë seli me sloganin "Erdhi dita e vetvendosjes". Megjithatë, ne komunikuam me drejtues brenda kësaj partie pak momente më parë dhe na thanë që janë duke përpunuar të dhënat dhe në momentin e parë që do të kemi të dhënat finale, do të kemi një reagim zyrtar nga ta, pra një deklaratë të cilët jemi të gjithë mediat në pritje. Andi Bora, të falenderoj që ishe në këtë lidhje të drejt për drejt. Edhe pse ditë votimesh sot nuk munguan kosovarët që vizituan Durrësin, një pjesë e tyre nuk votuan, ndërsa të tjerë të udhëtuan gjatë pasdites për të votuar në minutat e fundit që e lejonte orari zyrtar. Le të ndjekim raportin e Donald Jorgonit. Durrësi është një destinacion i njohur për pushuesit kosovar, por me gjithkohën e mirë këtë të diel, numri i kosovarëve që kanë vizituar qytetin bregdetar ka qenë i ulët. Shahin Hamiti administron një hotel në plazhin e Durrësit. Ai thotë se këtë fundjavë numri i pushuesve kosovar ka qenë i pakët për shkak të zgjedhjeve. Jo, sot nuk ka. Shumë dobët se janë zgjedhje në Kosovë. Por megjithatë në shëtitorin e plazhit gjen qytetar nga Kosova që nuk do të shkojnë të votojnë pasi do qëndrojnë në Durrës. Do votoni sot? Jo, nuk kemi mundësi të shkojmë të votojmë, fatkeqësisht. S'mendoj me shku atje sot. Kemi pyetur nëse ka mundësi në ambasadën e Kosovës në Tiranë për të votuar, po thanë që jo, nuk është e mundur, kështu që s'kemi mundësi të shkojmë. Ja, s'kam se me votu jo në Shqipni. Nuk votoj. Kam votu deri para 2 vjetëve, vazhdimisht kam shku o kam marrë, për Gjakove t'jem më origjinë. Ka dhe nga ta pushues kosovar që kanë zgjedhur të shijojnë diellin e paraditës për të nisur më pas drejt Kosovës për të votuar. Sot jeni në Durrës, ndërkohë në Kosovë ka zgjedhje. Ju do votoni sot? Po sigurisht pak më vonë do të nisem tani. Edhe pak. Sa të mbaroj mëngjesin. Do votoni sot? Po. Do shkojmë të votoni? Po, do të shkojmë. Do të mbrim diku ka me zita, kështu që do të votojmë. Sot janë zgjedhjet në Kosovë, ju jeni në Durrës. Po, në ora 2 do nisemi, deri në 7 në zgjedhjet do të mbrim gjithsesi. Do votoni? Po, si jo. Është shumë vendimtare këtë vit.
Pas rezultateve të para, duket se dy janë personazhet kryesorë që do të dominojnë mesazhin, duket çështjen e koalicionit dhe të marrjes qeverisë. Vjosa Osmani dhe Albin Kurti. Vjosa Osmani në fakt është e para femër kandidate për kryeministrin këto zgjedhje në Kosovë, siç e thamë edhe me zotin Bashkurti këtu. Kandidatja e LDK-s, pra e Partisë Historike të Kosovës, që garoi e vetme në këto zgjedhje. Le të ndjekim një profil të saj. Kur kthehet me mendime në fëmijërinë e saj në Kosovën e mbërthyer nga lufta, Vjosa Osmani kujton që dëgjonte në heshtje 10 burra të mbledhur në dhomën e burrave në shtëpinë e teatrit për të diskutuar për të ardhmen politike të vendit. 2 dekada më vonë, 38 vjeçarja është e vendosur që të jetë ajo që do të drejtojë takimet, ndërsa tenton të bëhet e para kryeministre femër e Kosovës. E ky do të ishte një ndryshim radikal në një shoqëri patriarkale, ku burrat dominojnë në politik, biznes e madje edhe në familje. Por Osmani thot se gjinia e saj është një aset. Profesoresha e drejtësisë e kthyer në politikane me flokët Kaçurela shpreson se do të përfitojë nga një val pakënaqësie tek njerëzit që nuk po e ka përdijnë dot një demokraci të mbështjellë me korrupsion dhe varfëri, që kur Kosova mori pavarësi në 2008. Vendi drejtohet nga ata që luftuan për pavarësinë e saj në vitet 98-99 dhe barazia gjinore për ta nuk është një prioritet. Pavarësisht se një kuotë garanton përfaqësimin e femrave në parlament, pozicionet e lidershipit mbeten të dedikuara për burrat. Janë burra në krye të 38 komunave në Kosovë, ndërsa kabineti më parshëm qeveritar me 21 ministër. Osmani do të thyej këto rekorde me ndihmën e një prej partive më të mëdha dhe më të vjetra të Kosovës, themeluesi i të cilës, Ibrahim Rugova, konsiderohet babai i vendit. Analistët thonë se ajo ka një shans të madh që të marrë një numër të madh votash, por sidoqoftë, skena e frakturuar politike në vend mund të bëjë që ashtu si më parë, asnjëra parti të mos mund të marrë shumicën. Kandidati tjetër është Albin Kurti. Gjatë gjithë viteve të tij në politikë, Albin Kurti ka qenë në opozitë dhe në krye të protestave në Kosovë dhe vetvendosje garoi e vetme në këto zgjedhje. Albin Kurti është i nominuari për kryeministër i lëvizjes vetvendosje. Ai ka lindur më 24 mars 1975 në Prishtinë. Albini ju bashkua kryesisë së Unionit Pavarur të Studentëve të Universitetit të Prishtinës në gusht të 1997-s, që organizoi protesta paqësore jo të dhunshme për lirimin e ndërtesave dhe ambienteve të universitetit, që u okupuan nga autoritetet e regjimit serb. Kur filloi lufta në Kosovë në gusht 1998, Kurti filloi të punonte si sekretar i zyrës së përfaqësuesit përgjithshëm politik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Adem Demaçi. Kur filluan bombardimet e NATO-s në Serbi dhe Kosovë në mars të 99-s, Kurti qëndroi në Prishtinë dhe u arrestua nga policia serbe më 27 prill 99. Kur forcat serbe u tërhoqën nga Kosova më 10 qershor, Kurti dhe mbi 2000 shqiptar të tjerë u transferuan në burgjet serbe. Për shkak të presionit ndërkombëtar, Kurti u lirua më 7 dhjetor 2001. Në 2003 ai u diplomua në Universitetin e Prishtinës. Në qershor 2005, Albin Kurti bashkë me aktivistë të tjerë politik themeluan lëvizjen vetvendosje. Ai ishte kryetari i vetvendosjes deri në mars 2015 kur u tërhoq, por u rikthye dhe garoi sërish në zgjedhjet e brendshme për kryetar në janar 2018 kur edhe fitoi. Kurti ka qenë deputet i lëvizjes vetvendosje në Kuvendin e Republikës Kosovës për 3 mandate me radhë. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, siç shkruhet në faqen e internetit të vetvendosjes, Albin Kurti ishte kandidati që fitoi numrin më të madh të votave në vend. Në fakt, taksa 100% e mallrave ndaj Serbisë është çështja e parë, zoti Bashkurti, me cilën do të përballet kryeministri i ri që do të zgjidhet. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian e kanë kërkuar apo jo heqjen e kësaj takse dhe askush në fakt nga 5 kandidatët nuk e përmendi. Po sigurisht ka qenë një patate e nxehtë në fushat elektorale dhe do të jetë shumë sfidante tërheqja e taksës. Do të varet shumë nga mënyra se si do të ndërtohet projekti për çeljen e negociatave. Ka teori të ndryshme që mund të hiqet taksa e përcaktuar për një afat kohor në pritshmëri për të çelë negociatat dhe për të bërë ndryshimet e kërkuara nga pala serbe, ose mund të çelin negociatat duke pritur rezultatin pa të hiqet taksa. Kjo varet shumë nga taktika e negocimit që do bëjnë palët, por gjithsesi do të jetë shumë e vështirë për faktin se tani më taksa nuk erdhi si rezultati i vullnetit të brendshëm të Kosovës, ishte një reagim i Kosovës. Serbia ka tejkaluar sjelljen e saj agresive ndaj Kosovës, ka shkel marrëveshjen e 2013 të Brukselit, mbas cilës Serbia nuk do të pengonte integrimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, gjë që ka shkelur, duke penguar në UNESCO dhe në Interpol.
Serbia u angazhuar në Bruksel se nuk do të bëjë pengesë për avancimin e Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare. Në fakt ajo ka kaluar një ofensivë dhe ka siguruar tërheqjen e njëjve të Kosovës. Serbia u angazhua se do të jetë e hapur për dialog të pakushtëzuar dhe në fakt ajo përcaktoi një dialog shumë të kushtëzuar dhe shumë strikt, rigjid ndaj Kosovës. Për këtë arsye Kosova ndërmori taksën dhe taksa ishte një reagim, ishte një vetëmbrojtje për të krijuar një balans të re midis palëve, por edhe për të ngritur çështjen e Kosovës në agjendën europiane dhe ndërkombëtare. Tani palët e kanë shumë të vështirë për të tërhequr taksën, ngelet për tu parë, gjatë fushatës nuk ka pas asnjë dukuri të tillë, sepse të gjitha palët kanë qenë të sigurta se nëse do të deklaroshin, do ta paguonin me kosto elektorale, po tani pas zgjedhjeve ngelet për të parë se çfarë strategjie të re. Unë mendoj se kushdo që të vinë qeverisje e cila majorancë të jetë në parlament do duhet të rishikojë seriozisht platformën e negocimit, vendos parime shumë të qarta, prioritete të qarta, kalendarin e qartë të negociatave, taktikat e negocimit, ekipin negociator, përgatitjen e tyre, bashkëpunimin ndërkombëtar, me qëllim që të mos hyet siç kemi hyrë disa herë me kokë në thes në negociata, duke përfunduar o me ndërprerjen e tyre ose me krijimin e krizave politike brenda Kosovës. Po ndërkombëtarët, cilin mendoni ju se mund të donin të shikonin kryeministrin në Kosovë? Mbas gjithë zhvillimeve të fundit lidhje me taksën apo dialogu në tërësi. Qytetarët e Kosovës të dhanë mesazh të qartë, mendoj unë. Fakti që PDK-ja ka rënje shumë të madhe, fakti që Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës pritet kishte rritje, në fakt është në një stagnacion, dhe nisma si forca e tretë e krahut luftës nuk realizon dot as thresholdin për të hyrë në parlament, do të thotë që krahu i luftës është ndëshkuar me votë plebiscitare qytetare. Dy forcat e reja që kanë ardhur në pushtet me leadershipin e tyre, unë mendoj që janë forcat që gëzojnë mbështetje të madhe qytetare në Kosovë, nga 30% së paku deri tani, dhe gëzojnë edhe reputacion dhe besueshmëri ndërkombëtare. Unë kam ndjekur shumë deklarata, qëndrime, analiza, opinionet, medjave botërore, personaliteteve diplomatike, politike dhe analitike me kredibilitet që kanë mbështetur ardhjen në skenën politike dominuese, pra majorancën e qeverisë të Kosovës, këto dy figura. Tash ngelet për të parë se si. Unë mendoj se edhe Vjosa Osmani, edhe Albin Kurti janë figura me të cilët faktori ndërkombëtar, respektivisht Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të gjejnë partner kredibël, partner të ditur, të kulturuar, partner të aftë për të kuptuar situatat edhe rëndësinë që ka zgjidhja e ngërçit Kosovë-Serbi për dy vendet, por edhe për Ballkanin Perëndimor dhe në përgjithësi për zgjidhjen e krizës në rajonin tonë. Këto janë gjithashtu lider të ditur, të arsimuar, janë lider që sjellin një frymë të re, mendoj unë, dhe një bashkëpunim të ri në marrëdhëniet ndërkombëtare. Ardhja këtyre, për mendimin tim, mbyll një fazë në historinë politike të Kosovës, fazën e luftëtarëve, të cilët realizojnë luftën, realizojnë pavarësinë, hodhin themelët e shtetit, por tani ka nevojë për forca të reja, energji të reja, politika të reja dhe sjellje të reja politike. Në fakt duhet parë edhe ndarja e votës që do shikohet më vonë. Pa dyshim kjo është shumë e rëndësishme. Kujtoj që në fillimet e pas çlirimit në Kosovë, LDK-ja e zotit Rugova kishte mbështetje në qendrat urbane. Dhe në qendrat rurale, në zonat rurale ishte sigurisht partitë paka shumë ajo ka ngel, ajo si tablo ka ngel, domethënë LDK-ja vazhdon të jetë parti e fuqishme në zonat urbane më të rëndësishme të Kosovës, po këtu ka hyrë fuqishme edhe vetvendosja, sidomos gjenerata e re dhe pjesë e madhe e inteligjencës së çarçe akademike, ndërsa PDK-ja dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, sikunde dhe nisma ka ngel pjesërisht në zonat e tyre, madje disa prej tyre janë shumë regionale, shumë parti krajinariste. Kjo pas luftës, to janë zgjedhjet e 7 parlamentare që zhvillohen në Kosovë, por si kanë qenë proceset në këto 2 dekada? Le të ndjekim materialin e Alberta Hashanit. Misioni OSBE-s në Kosovë e kishte themeluar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në vitin 2000 dhe ky institucion u kryesua nga shefat e këtij misioni deri në vitin 2008, kur Kosova shpalli pavarësinë dhe mori mbi vete përgjegjësinë për organizimin e zgjedhjeve. Ambasadori OSBE-s në Kosovë Jan Brathu, si dhe udhëheci i ekipit të zgjedhjeve Bujar Basha, tregojnë se si zgjedhjet u realizuan pa kornizë ligjore e buxhet vendor, derisa sfida më e madhe ishte mbajtja e tripal zgjedhjeve të 2007-s.
Kosova ka bërë një progres të jashtëzakonshëm. Ju kujtohet si ka qenë situata në 1999 apo 2000-shin. Kosova kishte dalë nga një luftë tërësisht shkatruese. Ka patur polarizim të jashtëzakonshëm midis etnive dhe nuk ka patur histori të zgjedhjeve demokratike. OSBE-ja ishte përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve të para komunale në vitin 2000, pastaj në 2001-shin, që ishin të parat zgjedhje parlamentare. E kjo ka vazhduar deri në 2007-ën, kur u mbajtën zgjedhjet komunale për kryetar komunash dhe parlamentare, pra 3 procese njerësh, dhe kjo ka qenë era e fundit kur OSBE-ja ka qenë përgjegjëse për organizimin e tyre. Disa zgjedhje kanë qenë më sfiduese në aspektin organizativ, e disa në atë politik. Se nuk ishin zgjedhje të lehta, por ishin zgjedhje shumë të mira për të gjithë votuesit, sepse ishin të para që organizuan në mënyrë demokratike dhe ishin të menaxhuar komplet nga stafi ndërkombëtar. Më kujtohet sidomos njerëzit të cilët prisnin në radhë edhe ishte një numër jashtëzakonisht shumë i madh, sepse dalja ishte shumë e madhe, po dhe në atë kohë faktikisht kishim edhe vetëm qendra të mëdha të votimit, kurse tani më... Do të shkojmë tani drejt për drejt tek lëvizja vetëvendosje, ku po del në një deklaratë të Glav Konjuft. Diferenca ndërmjet vetëvendosjes është ne jemi aktualisht duke i procesuar të dhënat tona që po vinë nga çdo qendër e votimit, sepse aty i kemi komisionerët edhe vëzhguesët tonë të cilët tashmë janë futur në procesin e numërimit të votave, mbyllje proces verbaleve. E keni parasysh në çdo qendër votimit dhe pastaj na vinë prej çdo klase, prej çdo qendre të votimit të dhënat, dhe të dhënat tona tregojnë që lëvizja vetëvendosje është e para. Lëvizja vetëvendosje i ka fituar këtë zgjedhje. Dhe unë i urej e njerë qytetarë të Kosovës ishte një proces shumë demokratik në të cilën jemi shumë të kënaqur si vetëvendosje. Kështu që me këtë rast shprehim edhe urimin ton për vendin e dytë që e ka marrë Lidhja Demokratike e Kosovës, me cilën mendoj që do ta bëjmë një qeveri shumë të mirë për Republikën e Kosovës. Kur detyroheni që të mbrojmë vota, çfarë nuk kuptoni? Çfarë liçesh keni që të mbrojmë vota? Me rëndësi është që pra të përmbyllet edhe kjo faza e fundit e procesit zgjedhor. Tash i kemi kapërcy gjitha fazat. I kemi kapërcy fushatën zgjedhore, e kemi kapërcy ditën e votimit, e cila u mbyll në orën 7 dhe tash e kemi sigurinë e zërit të popullit. Edhe këtë fazë duhet ta përmbyllim dhe lëvizja vetëvendosje ju lajmëron që do të dalë në shesh ma vonë dhe ta fitoj fitoren e vet, e cila nuk është faktikisht fitore e një subjekti politik, është fitoria e qytetarëve të Kosovës, është fitoria e popullit të Kosovës, jo jona. Zot Nikoliu, a mundi me konfirmuar se keni fituar e komunë, pasi për shumë herë mas here ka brohoritje mbase për shkak të rezultateve. Po, këto brohoritje janë kur përmbyllet një qendër e votimit me votat vetëvendosjes dhe keni natyrisht këto thirrje të aktivistëve të cilët janë grumbulluar këtu te zyrja jonë për ta festuar fitoren e vetëvendosjes. Mirë po nuk dua që të hyj se cilën qendër votimit apo në secilin komunë. Unë jam i bindur që në mbi 10 komuna ka dalë para dhe komuna shumë të mëdha të rëndësishme ka dalë para lëvizja vetëvendosje. Po nëse do të ketë koalicion me LDK-n? Faleminderit. Ishim drejt për drejt me serinë e vetëvendosjes, ku zoti Konjufca deklaroi se urojmë LDK-n për vendin e dytë, zoti Bashkurti. Domethënë ne jemi të parët dhe urojmë LDK-n për vendin e dytë. Mendoni se këto deklarata të shpalljes fitores mund të krijojnë një tension të mundshëm më pas, apo Kosova në fakt ka treguar se ditë bëj zgjedhje më të mira se ne? Mendoj se të dy deklarata ndonë se janë përjashtimore LDK-s me të vetëvendosjes sërish tregojnë se këto dy janë forcat të padiskutueshme dhe këto kanë realizuar gjën më të rëndësishme. Kanë realizuar e përsëris sepse tek ne është fjalë munguar, kanë realizuar rotacionin politik në mënyrë paqësore, demokratike dhe me shumë etik. Edhe në deklaratat e tyre shprehet etika ndaj reciproke midis tyre dy forcave. Për ne ngelet të shohim deklarimin përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të parë se cila për këtyre forcave do ketë iniciativen për
për të krijuar qeverinë e re. Kjo ka shumë rëndësi. Ndonë se unë personalisht dhe me që njoh Kosovën prej punës 20 vjet afër institucione politike, administrative dhe akademike universitare, Kosovë i shoh këto forca më shumë si komplementare se sa si kompetitive. I shoh komplementare sepse njëra ka një filozofi politike shumë të admiruar, të respektuar thellë në historinë politike të Kosovës, që është LDK-ja e Ibrahim Rugovës, tashmë e mbartur një stafetë të një lidere të re, karizmatike, shumë të ditur, të arsimuar, por që ryn frymën rugoviane, paqësore, komunikative, karizmatike, me etikë të lartë komunikimi me qytetarët dhe me partnerët, ndërsa vetëvendosja për mendimin tim është turboja e dizelit të politikës Kosovë, ka shumë energji njerëzore, rinore, intelektuale, ka shumë ide. Atë i bie që ai vetëvendosja të jetë motori dhe timoni të jetë Atë nuk e di se këto punë të timonit në Shqipëri ka një metaforë tjetër politike, por mund t'i quajnë që janë forca shumë komplementare dhe të dyja janë shumë të rëndësishme për qeverisjen e Kosovës dhe për mazhorancën e Kosovës. Me qëllim që të krijojë një qeverisje me bazë sa më të gjerë ka nevojë tash Kosova, sepse kalimi një fazë të re politike, qeverisje brenda vendit dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare kërkon një mbështetje shumë më të gjerë politike. Politikbërja dhe vendimarrja kërkon një bazë të gjerë broad-based decision making, një bazë shumë të gjerë demokratike vendimarrëse. Kë mund të shikonit cilin mund pëlqenin ndërkombëtarët më shumë në rastin e një krijimit një koalicioni mes këtyre dy forcave, të cilët juve i përcaktuat kaq saktë? Mund të ketë preferenca të ndryshme, unë mendoj se Osmani ka prioritetin e të qenit një lidere e re dhe një grua emancipuar dhe e ditur dhe ka mjaft preferenca për lider e leadership të tillë në perëndim duke pas parasysh që ndërkombëtar do preferojnë energjinë apo mençurinë. Merkeli dhe merkelizmi është një fenomen në leadershipin botror që ka mjaft lidere të cilat sjellin një frymë më të re, më emancipuese, më të ekuilibruar, më sociale, më humane, më njerëzore në politikë. Gjë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, mos harrojmë se feminizmi dhe lëvizjet e tilla janë më paqësore, më tolerante dhe kanë treguar që i kontribuojnë më mirë paqes, stabilitetit dhe dialogut, zgjidhjes problemeve sociale të brendshme, por nga ana tjetër mund të thuhet që ka edhe preferenca në marrëdhëniet ndërkombëtare, në leadershipin ndërkombëtar, që të ketë një leadership energjik. Dhe mendoj se vetëvendosja e jep këtë energji, është një energji moderne, janë forcat që më së shumti kanë qenë të marginalizuara, mos harrojmë, për shumë kohë në politikën shqiptare që rikthehen me fuqi të mëdha, mendoj se vetëvendosja është shpresë e madhe për rinin e Kosovës, që ka qenë gjenerata më dëshpëruar në këto vitet e fundit, është shpresë e madhe sepse edhe në agjendën e saj ka konsideruar rinin prioritet për arsimim, për zgjidhje probleme sociale, për punësimin edhe për shumë sfidat e tjera që kanë prej këtë gjenerat. Nuk mendoj se ka ndonjë preferencë individuale dominuese tek prandimi për leadership, të dy janë figura të reja, të dy janë figura që pritet të provohen, qytetarët i kanë votuar, i kanë mandatuar, natyrisht që ngelet për të parë se cili do të jetë iniciativa qeveri formuese dhe koalicioni konkret i qeverisës. Në këto ditë, në fakt, fushatës që u zhvilluan në Kosovë me interes nuk ishin vetëm premtimet, por dhe pasuria e kandidatëve për kryeministër, por çfarë kanë deklaruar ata? Le ta ndjejmë. Sa të pasur janë kandidatët kryesor për kryeministër në Kosovë? Albin Kurti nga Lëvizja Vetëvendosje, Kadri Veseli nga Partia Demokratike e Kosovës, Vjosa Osmani nga Lidhja Demokratike dhe Ramush Haradinaj nga Koalicioni Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës me Partinë Socialdemokrate. Albin Kurti e Vjosa Osmani kanë qenë deputet të Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli kryetari i Kuvendit, ndërsa Ramush Haradinaj kryeministër ndaj me ligj kanë qenë të detyruar të raportojnë në Agjencinë kundër korrupsionit. Sipas kallxo.com, në deklarimin e pasurisë janë llogaritur pronat, paratë dhe kredit apo borxhet e deklaruesit, por dhe të bashkëfamiljarëve të tyre. Kështu rezulton që Vjosa Osmani ka 120.582 euro para në llogari, ndërsa vlera e pasurisë së paluajtshme i shkon në 467.500 euro. Pra ka dhe një borxh prej 60.392 eurosh. Albin Kurti ka 10.000 euro në llogari, 400.000 euro pasuri të paluajtshme dhe borxhe me një vlerë prej 270.000 euro.
Kadri Veseli 7.333 euro në bank, ndërsa pasuria e paluajtshme 97.000 euro, por dhe 3 prona të vlerësuara me 0 euro, si dhe borxhe në vlerën 110.935 euro. Ramush Haradinaj 71.720 euro, pasuria e paluajtshme 944.300 euro dhe borxhet 168.463 euro. Pasuria e kandidatëve dhe liderëve në Kosovë është një çështje që në fakt nuk vendos trendin e votuesit, por vjen gjithnjë në vëmendje kur ata vijnë në qendër të kritikave. Zoti Bashkurti, në fakt sa mund ndikojnë në Kosovë çështja e pasurisë politikanëve? Ka pas ndonjë ndikim në zgjedhje? Mendoj se ka pas shumë ndikim, sepse kjo tregon shenjë qytetarie për një shoqëri. Perceptimi për korrupsionin ka ardhur në rritje dhe shqetësimi për ekzistencën e korrupsionit ka ardhur në rritje. Dhe është konsideruar një nga dukuritë më të dëmshme të keqqeverisjes Kosovë, sepse është shoqëruar edhe me faktor më përkeqësues, siç është nepotizmi, që administrata qendrore dhe vendore, edhe vertikalisht edhe horizontalisht është konsideruar si çiflik i politikave dhe i leadershipeve, gjë që ka përkeqësuar akoma më shumë perceptimin për korrupsionin. Pra, jo vetëm një qeverisje përgjithsisht e korruptuar me afere korruptive, por edhe një qeverisje që ka përdorur edhe administratën si çiflik i nepotizmit dhe krenarizmeve të tyre, duke dëmtuar rënd administratën publike, që është agjencia kryesore për zbatimin e ligjit në Kosovë. Dhe kjo kritikë është permanente, bërë edhe nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga shtetet që janë shumë miq të mbështetës të çështjes së Kosovës pavarësisht saj. Korrupsioni ka qenë brejtës kryesor dhe ka qenë shkaku kryesor i ndëshkimit që është bërë politikës në këto zgjedhjet e fundit. Ka qenë një dukuri që ka prek edhe liderët kryesor, perceptivi i opinionit publik është shumë shqetësues. Natyrisht janë organet e drejtësisë ato që provojnë, por politika është perceptim, para zgjidhjes është opinion, vota qytetarëve shkon për nga opinioni dhe fakti që këto lider kryesor u tërhoqën në opozit dhe disa për tyre janë ndëshkuar shumë rënd, do të thotë që perceptimi për korrupsionin dhe keqeverisjen ka qenë një nga faktorët kryesor për votimin në këtë zgjedhje në Kosovë. Ne rikthehemi edhe një herë historiku të zgjedhjeve në Kosovë, sepse këto janë zgjedhjet e 7 parlamentare që zhvillohen atje. Misioni OSBE-s në Kosovë e kishte themeluar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në vitin 2000 dhe ky institucion u kryesua nga shefat e këtij misioni deri në vitin 2008, kur Kosova shpalli pavarësinë dhe mori mbi vete përgjegjësinë për organizimin e zgjedhjeve. Ambasadori OSBE-s në Kosovë Jan Brathu, si dhe udhëheci i ekipit të zgjedhjeve Bujar Basha, tregojnë se si zgjedhjet u realizuan pa kornizë ligjore e buxhet vendor, derisa sfida më e madhe ishte mbajtja e tripaq zgjedhjeve të 2007-s. Kosova ka bërë një progres të jashtëzakonshëm. Ju kujtohet si ka qenë situata në 1999 apo 2000-shin. Kosova kishte dalë nga një luftë tërësisht shkatruese. Ka patur polarizim të jashtëzakonshëm midis etnive dhe nuk ka patur histori të zgjedhjeve demokratike. OSBE-ja ishte përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve të para komunale në vitin 2000, pastaj në 2001-shin, që ishin të parat zgjedhje parlamentare. E kjo ka vazhduar deri në 2007-ën, kur u mbajtën zgjedhjet komunale për kryetar komunash dhe parlamentare, pra 3 procese njerësh, dhe kjo ka qenë era e fundit kur OSBE-ja ka qenë përgjegjëse për organizimin e tyre. Disa zgjedhje kanë qenë më sfiduese në aspektin organizativ, e disa në atë politik. Se nuk ishin zgjedhje të lehta, por ishin zgjedhje shumë të mira për të gjithë votuesit, sepse ishin të parat që organizuan në mënyrë demokratike dhe ishin të menaxhuar komplet nga stafi ndërkombëtar. Më kujtohet sidomos njerëzit të cilët prisnin në radhë, edhe ishte një numër jashtëzakonisht shumë i madh, sepse dalja ishte shumë e madhe, po dhe në atë kohë faktikisht kishim edhe vetëm qendra të mëdha të votimit, kurse tani të gjitha këto qendra janë të decentralizuara dhe kushtet janë më të mira të ofruar për votim. Në këto 2 dekada, Kosova organizoi me 10 procese zgjedhore të plota apo të pjesshme, si dhe të rregullta e të jashtëzakonshme. Por profesor Milazim Krasniqi tregon se qytetarët nuk ishin besim të organizimi i zgjedhjeve nga institucionet ndërkombëtare dhe se mendonin se ata i prodhojnë edhe rezultatet. Ato zgjedhja ishin një lloj testi, një lloj eksperimenti në tentativen për ta ribërë shoqërinë, sepse ishte shoqëri bukfalisht e shpërbër. Si shoqëri e shpërbër, në fakt ajo
jam i bindur edhe nga perspektiva e sotme, edhe atëherë kam kuptuar nuk e kuptonte shumë qartë as vlerën e zgjedhjeve, prandaj edhe ka pas, si më thon, elemente të dhunës. E që pas shpalljes së pavarësisë, të gjitha zgjedhjet parlamentare ishin të parakoshme. Zgjedhjet e 6 tetorit janë të shtatat me radhë për kuvendin e Kosovës. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Rikthehemi sërish në studio me zotin Lisen Bashkurti. Zoti Bashkurti, me lehtë tashmë apo me vështirë për të ecur më tej për dialogun me Serbinë, por edhe për taksën? Në të tëra aspektet mendoj se duke hyrë në një fazë të re është shumë më vështirë dhe më komplikuar dhe sfida për qeverinë e ardhshme të Kosovës. Së pari sepse kërkohet, mendoj unë, një balancim më i mirë i agjendave ndërkombëtare me agjendat e brendshme. Kosova kërkon një mirë qeverisje në radhëpart problemet ekonomike, sociale, du të adresoj patjetër problemet serioze të punësimit për të dhënë fund bjerjes masive, emigrimit masiv të qytetarëve të saj, të adresoj çështjet e arsimit dhe problemet sociale, të luftoj varfërinë e cila ka kapluar një kategori të madhe të qytetarëve dhe të jap perspektive në investimeve të mëdha vendit që ka nevojë për zhvillim, edhe agjenda ndërkombëtare që është dialogu me Serbinë, integrimi i mëtejshëm i Kosovës, ruajtja e reputacionit ndërkombëtar dhe thellimi i mëtejshëm, zgjerimi i mëtejshëm marrëdhënieve ndërkombëtare. Të dyja këto janë sfida të mëdha, shumë më të mëdha, dhe sa më shumë që shkon drejt zhvillimit një shoqërie demokratike dhe përballjes me sfidat ndërkombëtare, aq më të komplikuara bëhen punët. Ju shikoni tani që dialogu kërkon të riinstalohet sërish, palët e kanë humbur besimin, po hyn në lojë faktor të ri, ka një riaktivizim më të madh të Shtetit Bashkuar të Amerikës përmes një ngarkuare për Ballkanin, një ngarkuar special për dialogun. Është rrit roli i Bashkimit Evropian dhe posaçërisht i Gjermanisë. Kjo do të thotë që do të kemi një format më të gjerë në këtë dialog ku faktorët perëndimor pjesëmarrës do të jenë shumë më të fuqishëm, gjë që do ta akselerojë dialogun, do ta garantojë më mirë dhe do garantojë njohjen dhe zbatimin ndërkombëtar të marrëveshjes që do dalë. Por kjo kërkon partner shumë kredibël dhe mos të harrojmë, duhet ta përsëris, shumë profesional sepse negociatat janë betejë paqësore, betejë e mendjes dhe e lapsit. Lufta fitohet me gjak e sakrificë, ndërsa betejat diplomatike fitohen me mendje dhe me kulturë e profesionalitet të lartë. Ky leadership vjen me këto vlera dhe unë mendoj se ndonse situata do të jetë shumë më sfidante, unë mendoj se edhe arritjet do të jenë shumë të mira. Zoti Bashkurti, ju falenderoj që ishit në studio me ne. Ne kemi përfunduar këtu këtë edicion special që nisi që në orën 19:30. Do të jemi sërish të bashku në mesnatë për tjera informacione, ndërsa për të ndjekur zgjedhjet në Kosovë dhe zhvillimet e tjera të drejtë për drejta, vazhdoni të qëndroni në Top News. Ju falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.